Mo su bosi Serbija me Kosovën, me Umundu, me Pushtu, e me paburin si prontë tondën. Si me kona i vetmi apo banesa, a i ka shpirt, fito dashurin e ti. Unë jam ajo që e pres, a i është i ndam, por fëmin, deri ti sistemon këtu në Gjermani, edhe t'u të regon që babajnë e kanë këtu 200 metra afër e unë kam gjarin 5 vjeçar me ta. Unë jam ajo që e pres edhe jam e bindur që të gjitha këto gra që kanë komentu se unë qenë kam femër e rrugve. Unë jetoj në Gjermani dhe këtu njerëzit nuk e kanë mentalitetin me jetu ferin me fjalë të njerëzve, primitiv. Veç mi ambyll goje njerëzve që janë dështun e mundohen me ngushtlu vetën të fol keq për tjertë. E këto gratë mlefosne sigurisht janë edhe këto qasi katunare, et pashkollume që mendojnë që burin bëhat veç të maru pite e flija. Tani shkojnë në përkësi budalakina me shkronja e me hemalia, veç njerëzit analfabet në Kosovë miren me këto gjana. E ju gra nëse mbani burat me zorë si puna e kësaj dijeni që burat veç s'kan lek, se ju këshin lën moti. Edhe veç femrat pa vetbisim e mendojnë jetën që është fundi botës pa burë. Femër jam edhe unë edhe nëse një dit nuk më do unë me keqardhje do e pranoj sepse jeta është kjo. Po ashtu ose vdis. Ju femra kuptojni një njeri pse u martu me ty, në rrethana ti e din vetë qysh. Mos u bosi Serbia me Kosovën, me Umundu, me Pushtu, e me paburin si prontë tondën. Si me kona i vetmi apo banesa, a i ka shpirt, fito dashurin e ti. Me mirësi, jo duke mundu me kësnu, se a i mashkull të sjell në jetë veç lot e mërzi, edhe maltretim, pa ata fmi e pa dashuri. Zoni u gra e pononi dhe boni të zojat, edhe pabura nëse si u do, mos u torturoni, base kur s'ka desh vjen keq se e di që shumë femra janë të jetu me bura që si dojnë, as i kanë dasht kur. Mos kërko lumturi tek një njeri pa lumturi me ty. Kush martohet me kurtha, ajo kurth do të përcjell gjithë jetën. S'ka lumturi në këto martesa se në Kosovë ka plot që ja qesin vllaznin e i kërcnojnë e ja lojnë dorë. E femra naive që e merë burin ashtu, thonë ma mirë një burë që aty se hiqë, si ato shkollën me mu, po e zoja veç me majtë burë si me konë invalida.